Mirë, do të shkojmë live, kam përshtypjen ka nisur konferenca e kryeministrit Rama, e dëgjojmë bashkë. Në ndërkohë që gjykata e të drejtave të njerëzit në Strasburg ka nxjerrë një vendim shumë domethënës, shumë kuptim plot, shumë të qartë, lidur me një krim shtetëror që prej më shumë se një dekade është mbuluar nga pluri i jo vetëm harresës, por edhe i pabesisë së institucioneve të drejtësisë. Reagimi i përgjithshëm në mexhelisin e debatit publik dhe mbi të gjitha i zëdhënësve të opinionit publik, pra i medjave, ka qenë fare i zbetë. Por unë nuk jam këtu për të kritikuar mediat, po jam këtu për të risjellë në vëmendje peshën e jashtëzakonshme të këtij vendimi të gjykatës europiane mbi jetën shoqërore të vendit tonë. E kam thënë qysh në kryet herës që krime shtetërore si ai 21 janarit, historia mëson se vonojnë shumë për të zbardhur, por nuk mbeten kurrë pa u zbardhur. Dhe në ndërkohë që Prokuroria e Tiranës është tallur me përbuzje, me kushtetutën, me ligjin, dhe natyrisht pastaj edhe me dhimbjen dhe të drejtën e familjarëve të viktimave në radhë parë, por edhe të gjithë shoqërisë për të njohur deri në fund të vërtetën. Dhe e ka trajtuar si një leck, një provë të re të dalë para disa muajsh. Është koha që drejtësia e re të reagojë pasi, në ndërkohë, qysh se ky krim ka marrë rrugët e prokurorive dhe gjykatave të vendit, ka ndryshuar struktura e sistemit drejtësisë dhe personalitetet apo profilet e zyrtarëve të lartë hetohen nga një tjetër strukturë. Leximi i vendimit të gjykatës është si të lexosh një rrëfim të stër përsëritur prej nesh në vite. Dhe vendosja e gishtit drejt për drejt tek autoritetet ekzekutive të kohës është e shkruar e zeza mbi të bardhë. Jo vetëm për krimin e vrasjes që ka mbetur pa autor,
sepse vrasja nuk ka nisur nga tërheqja e këmbës automatikut, po nga urdhri, i cili ka ardhur nga Maja, por nga ana tjetër, gjykata nënvizon vëgishtin edhe te krimi i pengimit drejtësisë. Është shumë e qartë në mendim se autoritetet ekzekutive më të larta të vendit kanë penguar në mënyrën më brutale në klapa kriminale drejtësinë që të reagojë dhe të veprojë në kohë reale për të nisur zbardhjen e këtij krimi. Unë kam bindje të palëkundur edhe sot e gjithë ditën që nuk ka asnjë forcë që mund ta pengojë zbardhjen përfundimtare të krimit shtetëror të 21 janarit, por sigurisht mund vonohet, mund vazhdoj të vonohet. E për këtë arsye jam këtu duke i shprehur këto konsiderata, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme për moralin e sistemit të drejtësisë, për moralin e reformës në drejtësi, për moralin e institucioneve të reja drejtësisë, që të mos vazhdoj kalvari i familjeve të viktimave, të mos vazhdoj të rri pezull e gjithë shoqëria për shkak të këtij krimi, dhe të mos vazhdoj tërheqja e moskëputja e vonesës së qëllimshme dhe cinike përballë domosdoshmërisë së bërjes deri në fund drejtësi mbi 21 janarin. Përballë 21 janarit dhe krimit shtetëror 21 janarit, të gjitha të tjerat kanë rëndësinë e tyre, por janë shumë herë më pak në mundësinë për të peshuar në vendosjen e plot të të gjithë themelit të ri të drejtësisë, i cili sapo ka nisur të ndërtohet. Dhe nëse 20 janari mbetet në ajër, atëherë edhe themeli i ri i drejtësisë nuk e mban dot të gjithë peshën e jashtëzakonshme të misionit që ka drejtësia në një vend demokratik, në një vend ku askush nuk është mbi ligjin dhe ku askush nuk mund të ushtrojë pushtetin e përkohshëm për të marrë jetë njerëzisht pafajshëm. Kjo ishte hyrja ime, po natyrisht përderisa ju kam ftuar, jam i gatshëm për pyetjet tuaja, sepse ka dhe të tjera gjëra që janë me interes në këtë fazë.
Eksita shëndur në Zobeta, Zobirama prej disa javësh parlamenti është përfshirë nga kaosi dhe tensione. Opozita deklaron se do e litru në ebio i vetë e disa Besoj tani gjon. Eksula Sheu Euronews Albania, zoti kryeminister, parlamenti prej disa javësh është përfshirë nga kaosi dhe tensioni, ndërkohë opozita deklaron se do e vijoj betejën e saj pa kthim deri në plotësimin e kërkesave të saj për ngritjen e komisioneve hetimore. Gjendur përpara këtyre kushteve, çfarë do të bëj majoranca? A do të hedh një hap pas për të dialoguar? Ndërkohë një ditë më parë kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi u shprej hapur për të negociuar me Partinë Socialiste. Faleminderit. Spari, ne nuk negociojmë me non gratën dhe me asnjë zëdhënës të non gratës. Këtë e kemi thënë qysh ditën e parë dhe nuk është e re. Non grata dhe zëdhënësit e ti që kanë marë për sipër që për një hall krejtësisht personal me drejtsinë e re të kthejnë parlamentin në një shesh për të bërë për shesh dhe i gëzohen faktit që ndezja deri dhe flakës në sallën e parlamentit merr dhenë në përgjithë mediat e botës. A thua se kjo sjell gjë tjetër përveç zhgaravitjes imazhit të Shqipërisë? Janë në drejtën e tyre të bëjnë zgjedhjet e tyre. Parlamenti ka rregullat e veta, ka dhe kufizimet e veta, sepse në kushtet kur rregulloria e parlamentit përcakton si masën më ekstreme të mundshme nga vetë parlamenti përjashtimi vetëm për 10 ditë edhe të një zjarëvënsi, atëre ne nuk në mbetet asgjë tjetër përveç se me qetësi, me durim të presim që drejtësia të bëjë drejtësi mbi ata që pengojnë forcërisht ushtrimin e detyrës së tjerëve. Nga ana tjetër, këtu nuk ka asgjë për të negociuar, për arsyen e thjeshtë se është krejt e pavërtet që komisionet hetimore mund të ngrihen thjesht dhe vetëm sepse një numri të caktuar firmtarësh ju teket të ngrihen një komision hetimor. Mënyra se si ngrihen komisionet hetimore është qartësisht e përcaktuar jo vetëm në ligj, por është qartësisht e kornizuar edhe nga vendimet e gjykatës shtetësore. Se po të ishte kushtetuese çdo nismë për të ngritur një komision hetimor, atëherë gjykata kushtetuese nuk do kishte mundur të shpallte komisione antikushtetuese hetimore, si që dhe ka shpallur. Që do të thotë që në rastin e ngritjes një komisioni antikushtetues ka gabuar kuvendi. Që do të thotë që kur kuvendi ngrej një komision hetimor, duhet ta ngrej brenda kornizës kushtetuese dhe duke i marë parasysh të gjitha ato përcaktime të ligjit për arsyet pse
dhe për mënyrën si ngrihet një komision hetimor. Nuk mund ngresh komisionin hetimor bazuar në fashe theme që i ke përhapur vetë. Kjo nuk mund bëhet, pavarësisht se ti mund kesh një mandat deputeti dhe mund kesh me vete dhe një numër deputetësh që firmosin, që thashe themet që ti ke prapur vetë mund të kthehen në një komision hetimor. Së treti, ne kemi thënë qysh kryetherës që është koha të rishikojmë ligjin për komisionet hetimore, duke marë parasysh eksperiencën e gjithë këtyre viteve dhe duke marë parasysh dhe dështimet e panumërta të komisioneve hetimore në gjithë këto vite. Dhe ky komision ad hoc nuk është ngritur, sepse nuk ka pasur vullnet nga ana tjetër për të përfshirë. Ndërkohë, ne kemi punuar intensivisht gjatë gjithë këtyre muajve, qysh se kemi marrë të nisëm, dhe kemi konsideruar dy drejtime të kësaj pune. E para, integrimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese për komisionet hetimore në ligjin e komisionet hetimore, dhe e dyta, burimin e vetë ligjit tonë komisionet hetimore, që është ligji gjerman i komisionet hetimore. Kjo është shoqëruar dhe me një analizë të ligjeve dhe të mënyrës funksionimit të komisioneve hetimore në vendet e bashkimit evropian. Dhe unë këtu, sepse isha i bindur që do të vinte kjo pyetje, kam një të gjithë studimin e bërë në grupi i punës për të ndërhyrë në ligjin për komisionet hetimore. Është një studim voluminos që ka brenda shumë të dhëna. Por një nga të dhënat që dua ta ndaj me ju është që Shqipëria mban numrin rekord me diferencë, me shumë distancë nga të gjitha vendet e tjera të Ballkanit dhe të Komisionit të Bashkimit Evropian për numrin e komisioneve hetimore që kanë ngritur në gjithë këto vite. Dhe nëse juve do t'i referoheni historisë së komisioneve hetimore në Shqipëri dhe do të nxirrni përfundimet se cilat komisione hetimore kanë prodhuar ndonjë rezultat mes atyre rezultateve që supozohet se duhet prodhojnë, të cilat janë përgjithsisht dy rezultate, e para rishikim të legislacionit si rezultat i një komisioni hetimor, se ky është qëllimi i një komisioni hetimor, dhe ose çuarje përpara organeve drejtësisë të gjetjeve me të natyrës penale, atëherë do ta shikoni që është bërë shumë zhurmë në vite për shumë pak gjë në raport me gjithë zhurmën. Kështu që ne nuk mund të jemi një rast unikal në Europë, me një metodë unikale në Europë për ngritjen e komisioneve hetimore, dhe me një sjellje unikale në Europë për mënyrën se si i trajtojmë komisioneve hetimore, por edhe në këtë pikë ne duhet jemi thjesht një vend evropian. Kësaj do t'i shërbej edhe ndërhyrja në ligjë që do të pasoj në javët në vijim për komisionet hetimore. Muhammed Veliu nga Top Channel. Zoti Kryeministër, desha një përgjigje nga ana juaj në lidhje me akuzat e ish-kryeministrit Sali Berisha
se vajza juaj ose si që aji e quen thjeshtra ka marrë shumë tendera publik, po ashtu aji ka deklaruar sa edhe kunati juaj është përfitues vazhdimisht nga fondet publike. Faleminderit. Ne vinim në pozit pak të vështirë, sepse në ndërkohë që nuk jam fare i prirur që të i komentoj apo të i përgjigjem akuzave të dikujt që është subjekt i listës zezë të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Britanisë Madhe për korrupsion madhor dhe për minim demokracisë dhe subjekt i drejtësisë në Shqipëri për ato arsye që ju i dini dhe që dua t'i komentoj. Pyetja më vjen nga ju, do më thënë nga një gazetar, dhe shmangja në base do të kryon të një keqkuptim të pa drejt në raport me personat që ti citove, që janë shënjestër e kësaj mënyre shumë të ullët të të shfrytëzuarit mundësis për të folur në publik. Përgjigja ime është shumë e thjeshtë. Kur? Kur? Në asnjë rast, asnjë antar i familjes time nuk ka përfituar asnjë qindarg nga fondet publike dhe jo vetëm kaq, po me që më më jepni këtë mundësi, unë dua që ta mësojnë gjithë edhe ata të cilët mbase mund të impresionohen nga akuza absurde për miliona euro të shpenzuara për fluturime, që unë dhe në gjitha rastet që antarët familjes time udhtojnë me mua, udhtoj në dy mënyra. Në rastet e vizitave zyrtare apo të punës time si kryeministër, me avionin përkatës, në të gjitha rastet e tjera me avionët e linjave si gjithë shqiptarët, në ekonomik dhe me shpenzimet e mia dhe të familjes. Dhe në të gjitha rastet biletën e saj apo të cili do nga fëmijët që ka qenë me ne e kemi paguar vetë, nuk e ka paguar shteti. E bëj të sqarim sepse dua të sjell një shembull, nuk është i vetmi, për mënyrën si e kuptoj unë dhe si e kuptojmë ne në familjen tonë detyrën time.
D'accord. Po natyrisht që siç e kam thënë edhe më parë, asnjë nga këto çështje dhe asnjë nga këto akuza dhe asnjë nga këto hedhje përpjet të lumit nuk shkon deri në fund kur mbetet midis çfarë thot njëri dhe çfarë thot tjetri, pavarësisht se kush është njëri dhe kush është tjetri. Duhet që ju apo cilëdo që është interesuar ndër ju ti verifikoj këto që po them. Verifikoj. Dhe nëse ka diçka që nuk shkon këto që them unë, ta ekspozoj, ta bëj me dije. Po unë e them me shumë krenari, edhe pse kjo duhet ishte në fakt norma, nuk duhet ishte ndonjë përjashtim, që çdo përpjekje për të bërë simetri apo konkurrencë në pislëk me familjen time është thjesht një përpjekje shumë e dëshpëruar dhe shumë e nevritshme që s'ka asnjë shans që të fitoj. Këtë ditë them unë. Zoti Kryeministër, Yoldi Zmitro, Televizioni Klan, unë do doja të rikthesha edhe një herë çështjes së kaosit dhe tensionit në parlament. A ju duket normale ju si kryeministër që teksa në opozitë protestohet, madje vihet edhe flaka parlamentit, ju votoni ligje të rëndësishme siç është projekt buxheti për vitin 2024 në pak minuta dhe më pas largoheni dhe vetë nga salla e kuvendit. Faleminderit. Mua sigurisht që nuk më duket normale dhe s'ka si më duket normale, por unë nuk di dhe nëse ju më ndihmoni të gjej një rrugë tjetër, pa thoni. Po, buxheti apo çdo ligj duhet votuar në fund. Dëshira dhe gatishmëria për ta diskutuar janë gjithmonë të padiskutueshme nga ana jonë. Po kur ti shkon në kuvend për të folur dhe gjendesh përballë individësh apo një grupi individësh që vinë në kuvend për të treguar forcën e muskulaturës, atëherë ka dy rrugë. Ose të tregosh forcën e muskulaturës edhe ti, ose në pamundësi për të folur të votosh edhe të vazhdosh punën. Rrugën e parë nuk e konsiderojmë një opsion. Rruga e dytë është e vetmja rrugë që na mbetet dhe është e vetmja rrugë që do vazhdojmë të ndjekim, sepse në fund të ditës, nëse ata që i thon vetes opozit, se ja thon vetes ata, po unë sinqerisht nuk e di cila është opozita aty. Unë aty e kam shumë vështirë të identifikoj opozit. Jo vetëm për arsye që zdihet kush është kush në aspektin formal, po dhe për arsye që të bësh opozit do të thotë të flasësh, do të thotë të sfidosh kundërshtarin në qeveri me forcën e fjalës, me forcën e argumentit, me forcën e energjisë që duhet të prodhosh në mënyrë që njerëzit që të kanë çuar aty të kenë gjithmonë më shumë arsye që të të mbështesin. Kjo është bësh opozit. Opozitat në
parlamente demokratike nuk fitojnë asnjëherë debate matematike. Nuk i fitojnë. Kur majorancat shkojnë në parlament, në të gjithë parlamentet e planetit, shkojnë me një projekt dhe kanë numrat votojnë projekti. Ama opozitat, që janë opozita, janë aty për të fituar debatin në zëmra dhe në mëndit e njerëzve. Se debatin aritmetik se fiton dot. Nuk mbaj mëndun do një herë që ne, kur ishim në opozit, kemi fituar debatin aritmetik. Se nuk e fiton dot. Do nëse ti nisesh për në parlament me idejnë që në fund qeveria dhe majoranca do ndrojnë mendim dhe do votojnë si shtua ti, atëre ti s'ke kuptuar asgjë. Se kjo nuk ndodhë. Dhe s'ka si të ndodhë. Po nëse ti nisesh me idejnë që o si them unë, o unë do bia dhe do vdes, atëre edhe kjo nuk ka asnjë lloj mundësie tjetër përveç se ti të biesh. Dhe shqyqyr Zotit, nuk do vdesësh se do ngrihesh prapë. E do biesh prapë. Si që ka ndodhur këtyre gjatë gjithë kësaj kohë dhe si që do jo ndodhi prapë kur të vinë zgjedhjet e tjera. Dhe për gjithmonë për të vetme në arsye, sepse nuk kuptojnë se cili është roli i tyre. Dhe nuk kuptojnë se cila është rruga për ta luajtur të rol me sukses. Kështu që vjen keq, po e thash edhe më parë, ne nuk kemi ndonjë mekanizëm për të penguar njerëzit që të dalin nga mend. Se kemi. Nëse dikush lë mend të hyrja e kuvëndit, dhe në kuvënd futet si një mas mishi e programuar për të vepruar me forcën e muskujve, ne nuk kemi një mekanizm për të penguar. Nuk i parashikon regulloria e kuvëndit apo ligjin në përgjithësi instrumentat për një majorancë, për një shumicë qeverisë, për një qeveri që është në parlament, që ta pengoj këtë proces degradimi të një force politike që degradon për ti, nuk ka. Tash, për goditje fizike, për pengim të punës së instrucionit për, ka kodi penal disa dispozita. Por kodi penal është libri mbi të cilin vepron prokuroria, jo kuvëndi. Kuvëndi apo pjesë kuvëndit, maksimumi të rast, bëjnë kallëzime. Por pjesa tjetër i mbetet prokurorisë. Dhe mua vjen keq kur shoh njerëz të revoltuar me shumë të drejtë nga kjo lloj marrëzie që na drejtohen ne. Sepse ne nuk kemi instrument dhe ne nuk kemi lavdi Zotit edhe Zot edhe Shkop. Ne jemi shumica parlamentare, kemi votën atje dhe atë përdorim dhe jemi shumica qeverisë, pra qeveria që kemi vetëm një pjesë të pushteteve, pushtetin ekzekutiv, ku nuk hynë si kompetencë ushtrimi i asnjë instrumenti me karakter represiv ndaj forcave tjera politike. Këto janë instrumenta të kodit penal edhe të vënë në dispozicion për organet e drejtësisë.
Fiorella Beleshi, ADCNN. Zoti kryeminist, a është kjo sjellje e opozitës një derivat i mohimit të vazhdueshëm nga ana e mazhorancës për një të drejtë kushtetuese që ja ka njohur edhe Komisioni Evropian në progres raportin e saj, ku thuaj që ngritja e Komisionit Hetimore është një drejtë kushtetuese, garantohet me kushtetutë dhe ligji aktual në fuqi, por ngritjen e Komisionit Hetimore është ligji aktual është në fuqi. Duke u referuar asaj që thatë ju që më tregoni një komision hetimor që ka pasur rezultat, ju kujtoj Komisionin Incineratorëve që pas si komisioni, eksponent të Partisë Socialiste po përballen me drejtësin. Për ta kuptuar qartë, ju nuk do t'i jepni mazhoranca, nuk do t'i jape okay-n opozitës deri në moment që të kemi një ligj të ri për komisionet hetimore? Faleminderit. Spari, realisht kam pak problem kur edhe live ball për ball më citoni gabim. Se dakord, mund më citoni gabim kur largoheni edhe mbase nuk i mbani mend mirë gjërat që thash unë. Unë nuk thash asnjë komision. Nuk e kam thënë këtë, mund t'i referohesh memorjes kameras që unë nuk thash asnjë komision. Jo, nuk ishte pyetje. Ju vut në gojën time diçka që unë nuk e thash, sepse nuk është kështu. Pra nuk thash se s'është e vërtet që asnjë komision nuk ka prodhuar asgjë. Po unë thash shumë zhurm për pak gjë. Pra ajo pak gjëja është pikërisht për ato raste shumë të rralla kur komisionet hetimore dhe ai rast që përmendët ju është njëri prej tyre, është njëri prej tyre, kanë sjellë një rezultat. E parë, e dyta është e vërtet, po, nuk diskutohet që jo vetëm pse e thot Komisioni Evropian Progress Report, po se është e vërtet, është kështu, e them edhe unë, e themi gjithë ne, që është një drejt kushtetuese, pa tjetër, nuk diskutohet. është një drejt kushtetuese edhe që opozita të ushtroi përmëndarin e saj në parlament, edhe imuniteti i deputetit, është një drejt kushtetuese pa tjetër. Por ata jep imuniteti i deputetit të drejtën që t'i vësh flagën parlamentit të shpytja? është një drejt kushtetuese që deputeti thot çat doj. Por a është normale që deputeti të nxjerr nga goja gjëra nga ato që e kanë kthyer parlamentin e Shqipërisë në një aktivitet porno? Është, pra, është e drejtë kushtetuese të ngresh komision hetimor, sigurisht. Është e drejtë kushtetuese që me një numër firmash X që është numri i firmave që mund ta sigurojë një pakica të ngrej një komision hetimor. Por ama, është po kaq e vërtet që është shumë mirë përcaktuar se si ngrihet një komision hetimor, si funksionon, etj. Etj. Sepse nëse kjo e drejtë kushtetuese do të ishte pa limit, atëherë si e shpjegoni ju që gjykata kushtetuese kanë nxjerrë si antikushtetuese komisionin hetimor që janë ngritur, si shpjegoni? S'duhet t'i nxjerrte, se duhet të thoshte s'ka punë fare me ne kjo. Kjo është një drejtë kushtetuese dhe për referohem asaj që pyeti Muhamedi, kemi dëgjuar që vajza e kryeministrit përfiton tendera publik, do ngremi komisionin hetimor. O, si është e drejtë kushtetuese kjo? Që ti ke dëgjuar edhe do ngresh komisionin hetimor. Kemi të dhëna që kryeministri përdor një avion që kushton 20 milion euro në vit. Kemi të dhëna do ngremi komisionin hetimor. Po pse çash? Çfarë është komisioni hetimor? Çfarë është parlamenti?
një skenë teatri ku ti vë në skenë dhe jep shfaqje para gjithë popullit për çfarë të tek ty. Pra, ka një rrugë për këtë, që është e përcaktuar. Ka një ligj për këtë. Dhe ky ligj duhet ripar. Pse? Sepse gjykata kushtetuese e ka lënë porosi për komisionet ndimore. Dhe porositë e gjykatës kushtetuese janë porosi që duhen zbatuar. Dhe është antikushtetuese që ti të vazhdosh të bësh sikur ato porosi se ekzistojnë dhe të mos i kesh përfshirë në ligj. E para. E dyta, ligji i komisionet ndimore i juni është bazuar në modelin gjerman. Po për arsye që unë janë panjohura për mua, modeli gjerman është marrë dhe është shqiptarizuar duke i hequr element shumë të rëndësishëm që janë në ligjin gjerman. Ne do t'i adresojmë, jo të gjitha për shkak se ne janë dhe gjëra shumë specifike, por ato që janë pjesë e problemit për mënyrën se si funksionon një komision ndimor. Dhe pastaj do t'i kalojmë në parlament. Dhe pastaj do të kemi një kornizë më të qartë të funksionimit të komisionit ndimor. Por edhe me ligjin gjerman, edhe me ligjin finlandez, edhe me ligjin spanjoll dhe me cilin ligj të doni, nuk ka shansë të ngresh komisionit i more, se të teket ty, apo se ti do të marrësh në përgoj njerës, do të përdorësh parlamentin për të sulmuar me mjete barbare, verbale, kundërshtarin, e kështu me radhë. Këtë, unë e kam edhe kjo është diçka që ju e dini shumë mirë, kam thënë më parë se sa të shpërthen dhe flaka. Ashtu si kundër, e dinë të tërë, e dinë të gjithë ju, e dinë të gjithë shqiptarët, e dinë të gjithë antarët e faunës shqiptare, sepse flaka shpërtheu tani, sepse unë kam thënë me kohë që ne nuk do ngrem më komisionet i more që nuk janë në përputhjet plot me kushtetutën dhe me ligjin dhe për këtë arsye na duhet të adresojmë në ligj çfarë kemi lënë pa adresuar si detyrim i pa përmbushur i parlamentit mbas vendimit të gjykatës kushtetuese. Shumë e thjeshtë. Greta Bullari, MCN Televizion. Zoti Kryeministër, pak javë më parë keni deklaruar se do t'i merë një opinion juristëve të tuaj lidhur me rastin e Fredi Belerit, kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës. E keni tashmë në tavolinë një opinion të tyre dhe çfarë ju sugjerojnë ato lidhur me këtë rast? Dhe i truheni ju paralajmërimit që ka bërë homologu juaj grek përsa i përket bllokimit të negociatave dhe nëse e bën realitet çfarë ndodh më pas? Faleminderit. Opinioni që unë kam marrë është ai që më ka vendosur në këtë pozicion ku jam, që nuk e kemi vënë në lëvizje qeverinë për të shkarkuar kryetarin e zgjedhur të bashkisë Himarës, pavarësisht se ai nuk është paraqitur në detyrë në kushte pamundësisë. Përsa i përket kërcënimit, si që quani ju, apo presionit, apo nuk e di si quet, unë e kam thënë opinionin tim në mënyrë të përsëritur, s'duhet të komentoj për këtë sa herë që pyetem, sepse nuk dëshiroj që të ushqej një debat ku nuk jam palë, ku qeveria nuk është palë. Ne s'kemi fare palë në këtë histori. Ne s'kemi asnjë lidhje me këtë histori. Këtu bëhet fjalë për një individ i cili është
arrestuar në flagrancë për blerje votash, është në një proces gjyqësor në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, është në pamundësi të bërë zbetimit, sepse ligji ynë është shumë i qartë se në ç'kushte bëhet betimi, dhe qeveria nuk ka këtu asnjë rol për të luajtur. Mbase në të shkuarën, qeveria mund ta luante atë rolin që ishte mësuar të luajë gjithmonë, sidomos kur ja kërkonin të huajt, që të t'i thoshte sistemin drejtësisë çfarë duhet bënte. Pra ta vinte sistemin e drejtësisë në dispozicion të kërkesave të të huajve. Kjo nuk ndodh as për të huajt, as për të brendshmit, as për të jashtmit, as për të afërtit. Kjo është e prerë. Ne nuk ndërhym për asnjë arsye dhe me asnjë formë në punën e institucioneve të drejtësisë, e lërëm e pastaj të institucioneve të reja të drejtësisë, të spakut dhe të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Janë produkte të një përpjekje që e kemi nisur ne, e kemi udhëhequr ne, e kemi realizuar ne, reformën drejtësi në letër, ndërsa reformën drejtësi në realitet duhet ta zbatojnë ata. Dhe ne thjesht dhe vetëm duhet i mbështesim duke mos ju përzier në punën e tyre. Kjo është që tani a mundet Greqia të bllokojë? Po edhe mundet. Po pastaj? Po pastaj? Nëse kjo do të ndodhë, kur të ndodhë, do të dëgjoni komentin tim. Po unë s'kam se bëj për para një komend për diçka që ende nuk ka ndodhur. Unë e kam thënë do ishte shumë jo serioze që Shqipëria që njëhet botërisht sot si një vend krejt ndryshe nga ai që ishte, qoftë nga opinioni ndërkombëtar i përgjithshëm, që është kthyer në një vend që nuk mungon në asnjë nga top listat e destinacioneve më të preferuar turistike, qoftë nga opinioni i institucioneve ndërkombëtare, e pat progres raportin për Shqipërinë, të bllokohet për një çështje që s'është fare një çështje e Bashkimit Evropian, s'është fare një çështje e integrimit evropian, s'është fare një çështje e kornizës negociuese të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, por është një çështje që dhe në aspektin bilateral, sipas meje, është minore në raport me çështjet e rëndësishme të interesit përbashkët strategjik mes nesh dhe Greqisë. Po, tani, jetojmë në një botë ku se cili ka të vetat. Ergjës Gjenqa, News 24. Zotë Kryeministër, në mbledhjen e djeshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, u mor vendimi që do të ankimohet në gjykatën kushtetuese marrëveshja që ju me Kryeministren e Italisë zonjën Meloni në shkruat për sjelljen në Shqipëri të emigrantëve që zbarkojnë në Itali në brigjit italiane, marrëveshje e cila pritet paktën sipas kalendarit të maratorit në datën 21 dhjetor në seancë plenare. Cili është reagimi juaj? I trueni një vendimmarrje të gjykatës kushtetuese për rrëzimin e kësaj marrëveshje, pasi gjykata kushtetuese edhe më parë ka dhënë shenja, kujtoj marrëveshjen detare mes me Greqinë kur ju ishit në opozitë dhe ankimuat atë që rrëzoi. Faleminderit. Në mbledhjen e kujt? Të grupi parlamentar të Partisë Demokratike
të cilës Partia Demokratike? Nuk më rezulton një parti e tillë boa në kuën e Shqipërisë. Por me gjitha të, s'ka rëndësi se kush është mbledhur dhe në cilën mbledhje ka qënë, se ka shumë mbledhje që zhvillohen dhe ka shumë deklarata që bëhen nga drejtimet ndryshme në emër të bekuarës Parti Demokratike që vuan sot si një flamur i madh i shprezës shqiptarëve dikur mallkimin e një historie të dhimbshme për hir të vërtetës. Unë nuk duhet i shmangim thelbit se kjo ka rëndësi, se pyetja vjen nga ju sidoqoftë. Është përgjegjësi, është e drejtë, është liri e çdo kujt që e ka një status caktuar në lidhje me një çështje të caktuar ti drejtohet gjykatës kushtetuese. Nuk shoh asnjë problem në këtë pikë. Unë mendoj që marrëveshja është krejt në rregull me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Është një marrëveshje shumë pozitive për Shqipërinë për 1001 arsye. Por nuk ka asnjë problem nëse dikush, cili do qoftë, i drejtohet gjykatës kushtetuese për këtë marrëveshje. S'kam problem. Po. Lerina Gjoka Birn. Zoti Rama, qeveria juaj ka dhënë me qira simbolike 1 euro 57.000 metra katror në portin e Vlorës për të ndërtuar një kompleks rezidencial. Çfarë përfiton shteti dhe publiku nga kjo vendimarrje? Në Vlorë ne do të ndërtojmë një nga 4 portet turistike të Shqipërisë. Dhe ndërtimi i një prej 4 porteve turistike të Shqipërisë është një përfitim i jashtëzakonshëm për vendin, për ekonominë, për publikun. Dhe nuk ka asnjë arsye në botë për të vënë në pikpyetje të tilla investime që kanë një rëndësi strategjike për zhvillimin e vendit tonë. Nga ana tjetër, me që më jepni mundësinë që të flas për këtë, duhet ju them një gjë. Kur vendosen pikpyetje lidhur me mënyrën se si stimulohen investimet strategjike në turizëm, është mirë që të ketë parasysh se çfarë bëjnë vendet e tjera. Për shembull, investitorë shumë të rëndësishëm që na afrohen kërkojnë mbështetje financiare nga qeveria për të investuar në turizëm, për shumë. Natyrisht që ne nuk japim mbështetje financiare direkte, por fakti që e kërkojnë, duhet ju bëjt kuptoni që kjo ndodh në shumë vëndet tjera. Nuk është, do më thënë, një sakrilegj. Sepse llogaria është shumë e thjeshtë. Çfarë jep dhe çfarë merr mbrapsht. Dhe ajo që merr mbrapsht në turizëm nuk është thjesht e drejtë për drejta nga një investim aty. Si para direkte në buxhet. Por është ajo që merr mbrapsht nga çfarë investim aty sjell, që më mbrapsht në të ardhura. Nëse do të shikoni si është ngritur turizmi në Turqi, do habiteni se çfarë incentivash dhe çfarë mbështetje direkte financiare para nga buxheti
ka dhënë shteti për ata që ndërtonin hotele në fazën e parë. Tani nuk e bëjnë më, se s'kanë më nevojë ta bëjnë, se tani është ndryshe në fazën. Nëse shikoni se si është zhvilluar turizmi në Malin e Zi, nëse shikoni që janë përdorur instrumenta që nëse këtu ngrihet pyetja edhe për këtë rast, për ato instrumenta do duhet bëjë një do vijë një flak këtu siç u vënë në parlament. Pra nuk ka këtu asgjë për të habitur dhe as për të ngritur shqetësime nëse bëhet llogaria se çfarë sjellin, çfarë sjellin ekonomisë së një vendi turistik për shembull jahtet. Në një nga studimet e bëra 400 jahte sjellin një vlerë në ekonomi për vendin të barabartë me 40.000 turist që janë kategori e turizmit masiv. 400. Sepse sjellin shumë nevojë për konsum në një zinxhir të tërë. Kështu që ne kemi pasur prej shumë vitesh këtë boshllëk që duam ta mbushim. Jemi vetëm vend i mesdheut ende sot që flasim që jemi jashtë hartës. Dhe po futemi në hartë pikërisht me këtë infrastrukturë, sepse s'kemi pasur këtë infrastrukturë. Dhe i vetëmi vend ku ankorojnë jahtet në Shqipëri, ato jahtet serioze flas, është kur ndalojnë në Sarandë për të furnizuar me naftë e ikin. Dhe ndonjë tek tuk që ndalon Durrës në portin e Mallrave. Është një zinxhir i tërë ekonomik që neve na mungon. Dhe për ta stimuluar të zinxhirin ekonomik, sigurisht që përdoren këto instrumenta. Kështu që në rastin konkret, kjo është shumë e thjeshtë dhe mos haroni dhe një gjë që portet turistike në vetvete janë investime të mëdha dhe nuk janë investime që sjellin një fitim të arsyeshëm nëse nuk kanë kompleksin e mikpritjes aty ose rezidencial. Dhe këtu ka dy rrugë, o do të ndërtoj shteti, ose do t'ja kërkosh kompanive si përmarjes private. Dhe djenin time, ton, këtë e tërë, i tërë mesdheu, e tërë bota, po flasë për mesdheu se bota shumë e madhe, në basë ka dhe një rasë që i ndërton shteti vetë. E bënë këshu si që bëjmë ne, sështë se kemi shpikur. Po ju them që në shumë investime të mëdha në turizëm në vendet të tjera, shteti jep financim. Jo vetëm që nuk kërkon gjë tjetër, jo vetëm që i jep terenin, e jep taksat, e jep këtë, po i jep financim direkt. Siç ndodh me aeroportet, e reja kur shteti futet aty me një garanci si që ndodhë me rrugët me pages, ku shteti futet me garancinë e trafikut, pra nëse nuk garantohet një trafik i caktuar, shteti paguan nga buxheti për investitorët, edhe në ekonominë e turizmit, në ndërtimin e hoteleve, në ndërtimin e rezorteve, në vënde të tjera, përdoret dhe mbështetja direkte me para nga buxheti, që të kuptojmë që instrumentat stimulus nuk janë një se ndyshe për çfarë do vinë të investojnë. Dhe investimi tek marina është shumë kërkon shumë kohë për të shlyer dhe patjetër duhet kombinohet me pjesën tjetër, me shërbimet.
edhe nga syrit, ambrozim edhe nga syrit televizion. Tani që po ju dëgjoja, pas pyetjes së kolegës, më lindi një pyetje që nuk ishte planifikuar në ato që do t'ju pyesja, por po ua bëj. Ju jeni një qeveri e majt, pse duhet ju të lecone bizneset, biznesmen të mëdhenj, investitorët e mëdhenj, kur ata mund të marrin me një çmim të vlerës së tregut? Bëj të gjitha pyetjet se nuk e kemi debat, e kemi pyetje përgjigje. Pyetja tjetër dua t'i kthem ju në fakt deklaruat që thjesht juaj nuk ka marr asnjëherë e përjashtuat mundësinë që ajo të ketë marr, të ketë përfituar tender apo para publike. Dhe një nga akuzat që ju zhbër nga ana e Partisë Demokratike është ekoparku në Porto Romano. Un kam një pyetje këtu që lidhet në fakt me procedurën, për shkak se ata akuzojnë është lidhur një kontratë mes dy palëve 6 muaj para shpalljes së tenderit. Ta një pyetje ime është në dhjetor të vitit 2019, Ministra e Ekonomisë dhe Financave, Anila Denaj, ka anulluar tenderin, ndërkohë që 9 ditë më pas, ju keni hapur sërish tenderin me procedurë të përshpejtuar. Kjo është pyetja e dytë dhe pyetja e tretë. Sot ka pasur akuzën dhe ju se keni kaluar një sër vendimesh për të favorizuar marrjen e një prone nga ana e një pronari të një televizioni privat, i cili ka ndërtuar aty godinën e televizionit. Në lejen e ndërtimit që ju keni dhënë fillimisht, që keni firmosur, parashikohej vetëm rikonstruksioni godinave. Pse më pas keni firmosur përshembjen e këtyre godinave? Nuk kuptova lidhjen të pyetjes së parë midis ekoparkut dhe jo, nuk kanë lidhje. Pyetja e parë ishte, ju jeni një qeveri e djathtë, pse po leconi në këtë rast investitorët e mëdhenj, ju jepni tokën? Atëherë, falë, të pyetja e dytë atëherë, se ajo pyetja e parë ishte jashtë programit. Te kjo e programit, nuk kuptova pse kush lidhja me ekoparkut dhe vajzës time. Po, atëherë, Partia Demokratike akuzon se njëra nga kompanitë që ka përfituar në fund këtë projektin është një kompani ku ka bashkëpunuar thjeshtra juaj. Kjo është akuzë. Unë në këtë rast ju pyes për çështjen e procedurës. Po pse është anulluar? Pse e fut akuzën brenda apo? Jo, me që ju sqaruat, jo, ju sqaruat deklaratat më herët edhe unë kam nevojë që t'i kuptoj me fakte pse është bërë kjo. Po ju pyet specifikisht për këtë tender që ta kuptoj me që lidhet me këtë çështje. E kuptoj shumë qartë. Po nis nga kjo ato dy të programit, pastaj po i përgjigjem asaj. Mia, po kjo më lindi duke dëgjuar tek sa flisni kështu për investitorët e mëdhenj si forca më që janë. Të lutem mos më ndërprit. Mos më ndërprit. Unë dëgjova. Po e nis nga dy pyetjet e programit dhe pastaj e tretën po e lë asaj jashtë programit, me që ishte edhe me një natyrë ideologjike. E para edhe një herë. Kur në asnjë rast nuk ka ndodhur që një antar i familjes time nga pjesa madhore, kuptohet në mosh, sepse për pjesën jo madhore në mosh nuk ka pas akoma akuza direkte, po i pres të ketë përfituar 100 darg nga fondet publike. Një. Jo dy. Një. 100 darg. E para. Dhe të tre antarët në mosh madhore të familjes time nuk kanë asnjë lidhje me shtetin. Lidhje pune me shtetin flas. Asnjë. Përsa i përket ekoparkut, ju kujtoj që në Durrës ka rënë një tërmet i cili ka shkatruar dynjan atje. Dhe nga ana tjetër, në zonën ku është ndërtuar ekoparku, ka qënë gangrena më e madhe e Shqipërisë së Partisë Demokratike. Një turp i pashoq në fytyrën e këtij vendi me
male plerash që digjeshin në natyrë me dosa, dera dhe buallica që janë në film, nuk janë metaforë, janë në film, që zotronin gjithë zonën dhe me kamerat e medjave më të mëdha europiane që bënë reportaje për turizmin në Shqipëri, duke u talur me cinizmin më të madh me vendin tënd dhe timin bashkë. Dhe baza e atij ndërtimi janë rënojat